Deri në fund të vitit 2020, Ermokosi planifikon që rreth 50% e lagjeve në kryeqyteti kyç në rrjetin e ngrohjes. Prioritet për ta do t'jen objektet e vjetra të cilat nuk kanë qenë asnjëherë të kyçura në Termokos, si dhe disa nga lagjet e reja. Fillimisht, konsulantët janë të bëjnë vlerësimin e mundësive teknike bazuar në kapacitetet ekzistuese në cilat dhe tjetë mundësia më kyç. Mirë po, fondi për këtë projekt është 10.2 milion dhe të në mjaftën vetëm për një pjesë të lagjeve. Ne fokus më të madhi kemi dhonë densimit ose kyçës objektet të vjetra, për shembull lagjën Olpiona, Dardania, që ndërko ko objekte që jenë ndërtu në ashtu me 50 vite, 60 vite, po fër fat keq ato nuk kanë qenë kyçur asnjëherë. Prioritet do të jetë ajo, pastaj prioritet për lagjeve të reja do të ketë lagja motin e më konkretisht kjo pjesa rrugës Marën Theza. Kryeshefi ekzekutiv i Termokosit Arsim Fetahu vitin që e lan pas e cilësoi si vitin më të suksesshëm për Termokosin, duke theksuar se për herë të parë janë furnizuar me ngrohje rreth 7500 banorë të Prishtinës. Gjatë vitit 2019, furnizimi me ngrohje ka qenë shumë i mirë dhe pothuajse pjesa dëmuese e konsumatorëve tanë tash janë të kënaqur me shërbimet e ngrohjes. Gjithashtu, dallim këtë vit ka bërë edhe furnizimi me kualitativ me ngrohje për pjesën e kodit së diellit, e cila deri më tani ka pas probleme të theksuara, mirë po për fat mirë gjatë kësaj sezone është rregulluar dhe gjithçka po shkon në vitin e parë që edhe ato defekte minimale që ekzistojnë edhe ato të rregullohen. Sipas kryeshefit Fetahu, humbjet e energjisë gjatë vitit 2019 kanë pasur rënje nga 10% në 8%, që është shumë e rëndësishme për përmbushjen e nevojave në aspektin teknik.